Sara, pse humbet? Sara, Sara, kam suar. Mirë mëngjes. A vash, a vash, a vash. Zhlo, a Mara nuk i këndot një riu 2 sekonda, këthe e mbrash. Më borë si më të ishte. E maj, ka një gjete edhe për ty. Një sekond, di ka unë, qa jetë i kështu, më kështu, më A më se borzilok ishte tani. Borzilok, borzilok, po. Së se nga gjithë me presh në dorë, ishte borzilok me borzilok në dorë nga gjithë. Borzilok, borzilok, po. Kengës popullore me borzilok, i diti apo jo? Pa njerë. Se që është një zbrise shkallë, të zbrise shkallë në një dorë mbaje borzilok, se që është një ti, kështu, po. Që ti këto këmët me borzilok, si si ti këto këmët me borzilok. Ashtë keqen, atë keqen. Ti po kërce e tu ma në kushe dhe tani më posë të dikë. E vërtet, Radë Bora e këngë popullore, e kemi njësru këtë javë, fatë kesisht, jo në ekran, fatë mirësisht për nesë bëmi si të që më ndur, me muzikë popullore, me Tabane, me Genën, me Edine, me Lara Fabia. Ore, që të nëndes Gjakun? Shistin dalloj. Muzik e kësha fjallën. Muzik e kësha fjallën të gjithë. Kjo është java e trokit, java e folkut. Do të kemi ja gjithë kohës tëftuar me saze, me def, apo jo? Ku isha u kërës me kjo mblidja që shvendosër kjo? Sjetë mblidja ti se dëgjën Tupakun. Pse mos e dëgjoj Tupakun, jep një arsye. Ora, dë, bora. U ta se të lomin e këm të Tupakun dhe filloj shtu. E, mi se erdët. Mirë se erdhe. Përshëndetje, Brenton. Mos fillo tani, saj mirë, saj mirë, okej? Me të zeza. Me të verda, me të verda, po! Me të zeza, në më bagajnë të dije, se nuk është të letë. Mere ti në dorë tani, këtë gjërë me që unë janë folk. Bëhë pak hip-hop. Të bëhem hip-hop. Hajde këtu. Edhe që po thonim në sot, kemi këtë emisioni që njësi gjdo javë tjetër, unë e di që nuk po bërima me këtë gjënë që po them, gjithë si po bëja gjithë. Go Sara! Ne do t'jemi dhe në orën 13.30! U da se të 18.30! Kjo është Sara Gjordeni me që titrat po na kujtojnë, regjia po na kujtojnë, kjo është Sara Gjordeni, bëja atë planin që po sa plasë i shpirtin. Ku e kam planin? Zemra po plasë, po mu ma jesi për këtë planin me detaj. Më mirë mos hajdeni, okej, komani. Falinderit, bëja dhe Brendonit një plan si të duash regjia, që të mos në ankote dhe aji, ja ky është. Falenderoj borzilokun për veshën tim. Falinderit shumë, ndërko, unë duhet falenderoj ju që bëni gati, e keni bërë gati, dëgjova telefonin që rritërish pa nisu në 069-92-92-646, sëpse në banin me numërin. Sa të njëri kemi, ormaj. Njërëzit e kanë memorizuar numërin e telefonit, ku ju argëtoni me ne, ka shumë durata, ka durata. Që ju mund të filloni të rezervoni telefonata tuaja që tani, edhe nëse nuk jemi në pjesën e kuicit, ju mund të vazhdoni telefononi të kjo numër që shikni këtu poshtë, pasi ju presin në regji, mos u bëni me ra, nuk do harxoni asgjë, ju marim ne, të kemi marrë për stifër këtë detyrë, ju thjesht hajdeni, luani me ne dhe fitoni dhurata që kemi këtu prapa. Bravo, Gjordeni, bravo, I really appreciate this. Bravo, bravo, wuuu, energi. Ndërko që ne do të lasim, kemi dy mini tema brenda tokut në trokit. Pjesën e parë dhe tasë pak për varicet, një shqetsim, jo vetëm për moshat e mdha, por mësë shumë ti. Edhe për ne që kemi filluar mbajnë taka. E me gocat që remaj taka dhe jo vetëm, si që do të lasim për flokun, nëse ka një model në ekran që e ka bërë flokun cop e qik. Jo, cop e qik e ka mdruar shumë shpesh. Për këtë do të lasë. I shëndet që më vazhdo në të mbetet. Kushe do të lasë? Kushe do të lasë? Se dëmton, si ta mbrojmë, si ta rigenerojmë, po da njërë rigenerimi. Bravo, bravo. Brenton, ti i qona bërë sot. Me që njëse me të mangur. Kilometra larkë. Do, qona bërë. Bërë zilok, ku që e të prove. Ishë një gjesë shumë e bukë, po të ishë në gjalpë. Jo, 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 falim dirtë. Sot kemi talatele, okay. Si që është ditë pastash, po ka një përpunim ndryshe nga rrët tjera dhe nëzirim shumë ndryshe se zhdoj pjatë tjera që në bërë më parë. Shojnë prashut, shojnë filetën e pulës. Panqet. Falenderoj edhe Fresh Garden i për këto. Ka goxha shia. Dhe borziloku që i jep pastaj një prekje finale që gjithmonë kemi thënë përdor një erzat në kuzhinë. Gjatë kohës hapsirës trokit me shije, kemi edhe info food, disa info flash për çdo përbërës në do të kemi nga dita ditë nga java në javë ti. Do të marrësh për si për tani më jemi bindur, do të kemi disa ndryshime tek Sara, do të shojmë a pasapi. Do të azjerojmë pak atë temën e për kujdesit ndaj vetës. Po, Radë Bora. Ore, unë sem që, po, ti kim të ulemi në tani se ullohë. Unë ullohë, da. Të keqen, pa tjetër do ullesh, sepse Pamela tani do të ne api disa sugjerime për veshën e ditës. Ndërsa ne bëjmë gati për hel eroskopio. El horoskopio që është pak i veçantë sot. El pasion, el kaliente, el fuego. Ishenja, të gjithë pa e thëmë el kaliente. Yes.
Përshëndetje miq, ku takojmë sërish bashkë edhe për sot. Vesha që kam menduar të sjell tek ju është pikërisht ky fustani I bardhë, që është një mrekulli e vërtet po ta shikoni, si nga forma, si nga stili që ai transmeton, nga ndërthurja me shiritin e goldit, është le të themi një kombinim ose një ndërthurje shumë harmonike e klasikes dhe moderne. Kam menduar ta plotësoj me këtë pelushin e zi, që janë dy ngjyra të cilat kombinohen mjaft mirë dhe japin një pamje shumë shumë bukur dhe të kuruar në momentin që ato I shikon bashkë. Është edhe kjo çanta simpatike e vogël që normalisht është klasike. Siç e shikoni, janë çizme të gjata me materialin e kamoshit, ka një detaj llastiku te pjesa e sipërme, çka do thotë që qëndrojnë shumë mirë tek gjuri edhe të fiksuara pas këmbës. Unë po shkoj më njëherë ti provoj. Në qovë se fustani ju duket ka që bukur sa që mua më duket dhe realisht është, po ti ku gala po ju pret, atje ka një furnizim të sa pa ardhur dhe janë një mrekulli e vërtet, kështu që më zguroni të shkoni, për më besoni që do në dilit të knarë që prende. Bashkë ndajemi këtu, miru pafshim! Ja, si kemi njësur javën, Pamela e zyrtarizon një javën tonë. Me të bardha. Ajo pret shiriti në tapetin e kuq, fotografët janë aty. Qësua, amore? E me të isemi tapet kuq. Po, në shkemi as tapet këtu. Në tapet s'kemi farë, po, po mirë. Qëtua disa Gjordeni, prap ka disa sugjerime interesante për e horoskopio. Mua më pëlqeu shumë kjo sot kërë e kam parë në faqen e Paolo Fox, ndaj vendosa që ta sjell kështu sot. Që do tot? Për gjatë gjithë janarit, të keni parasysh se cilën shenjë duhet të mbani më shumë afër dhe cilën duhet të mbani larg tashmangni. E pare një nuk e ditë na tregosh këtë bajmë afër, pse duhet ta bësh këtë? Po sa mund është Paolo Fox ai që thotë, u thjesht e përkthej. Hajde, nisi me dashin. Do të them afër. Dhe shiko sa mbare nis, që ndrojni larg virgjëreshës, dashi. Këta njerëz mund të ulin ritmin tuaj të punës për shkak se ju jeni njerëz që prekeni lehtë në sedër dhe kritikat e kësaj shenje do t'ju duken absurde. Mbani afër shigjetarët sepse thuaj që këto dy shenja zjarri do kishin komunikim shumë të mirë për gjatë muajit janar. Pra, për gjithë ju që po na ndiqni në Facebook, jemi edhe aty live, jemi duke dhe në këtë të hënë shenja që duhet bani afër dhe ato larkë. Për shembull, ju që I përkisni shenjës së demit, duhet të qëndroni larkë peshqve, po, nuk po ju gënjej, këta individ janë tepër emotiv për shije tuaja, do ta keni të vështirë të gjeni gjuhën e përbashkët dhe një të mesme të artë, thuhet në këto raste për çështjet që ju shfaqen. Po mirë, vëlla, e morëm vesh, peshqit po I mbajmë larkë afër. Zonja dhe zotrin që I përkisni temit, mbani, po shumë afër, afër fare. Thuaje! Po pra, ishin dy shenja toke dhe do ishin shumë realistë të dy bashkë të janarë. Atëherë për muajin e janarit, të dashur binjak mbani larg dashin. Këtë muaj duhet të qetësoheni, ndaj qëndrojeni larg dashit. Këta të lindur mund të jenë katalizator ose përshpejtues për t'ju çuar në rrugë të gabuar apo vendime të pamenduara në shumë raste. Opa, çuna. Të dashur binjak, mbani afër peshoret. Jo, duhet të thoje mbani afër sazën. Ndonjë flamur të dallullin. Suadë të kemi nisur me etno sot është dita. E bëjmë kështu çdo ditë javës, do kemi nga një gjini muzikore. Sot jemi etno, jemi folk. Nesër bëjmë zjarr. Nesër do bëjmë një mbledhje reketon base baby. Reketon? Do lëgjëm kubaniton. Kubanito, shkojmë tek Gaforia, qëndroni larg binjakve, duke qenë se jeni në një periudhë melankolike dhe pak të ndjeshme, gjë e fundit që duhet është dikush I pavendosur që ju përshpërit në vesh. Mundohuni të shmangni binjakët, pasi mund të bëhen edhe burim vetë besimit të ulët tek ju. Po më e madhe se mbani larg, po mbaj afër vëlla dhe patjetër ju që I përkisni shenjës së gafores, duhet të mbani afër. Një vend ku I pasaj thuaje? Ujorin. Mirë, jemi tek Luani. Të dashur Luani, qëndrojeni larg vetëm për këtë muaj shigjetarit. Etia. Këtë muaj ajo që nuk ju duhet këtyre të lindurve është të bëhen bashkë me një shenjë tjetër zjarri dhe të plas një luftë tjetër botërore thuaj. Hajde, hajde. Imagjino kur zihen dy shenja zjarri. Mbajeni larg shigjetarit ose të paktën shmangni konfliktet me ta. Mbani afër Luanët. Po si të bëj? Në këtë rast si vetja, e di që shumë interesantë të mbash njërë si vetja?
janë në këtë rast? Dirigjorisht midis njëri tjetrit nuk durohen, ose duhen shumë ose urrehen shumë. Me Luanin nuk ndodhet e njëjta gjë. Mi, por të paktën për janarin kështu e kishim. Kemi një personazh të ri të transformuar në puzzle, duke qenë se javën që kaloi, sidomos se premtja ka qenë plot durata dhe fitues. Shohim tani se cila apo cili shqiptare apo e huaj është transformuar kështu në puzzle. Jepi regjia, bëni gati numrin e telefonit, bëni gati telefonat. Kush të jetë vallë? Oh. Në fakt... Na dhe Orgesa një ndim të vogël fare të premte për këtë personazhin. Po që gjithë se si se gjetën? Po, është duke ardhë dhe personazhin tjetër i cilë do të nabi shumë shpejt. Okay. Ne që njësëm me këtë nga e premtja, kemi zbuluar që e ka prekur simbolikisht Shqiprin, por simbolikisht... baby, one more time. Në të ta lëm e kaqë o ti. Si, të vëgjëresha e gjithë ti për herë. Të të baj unë afër, të të baj lartë. Jo, dhe më mirë në baj afër armiri ti. Pa. U joshë nga Borziloku që paru nuk e di qëfar ke sot. Qëka më sot, jam full me energji. Orë, baj armiri pra, nuk duhet jeti fare. Me energji, me lëvizje dhe për ta... Një i pa parë të betohem. Shohi Marmirin, instruktorin e palesës me sugjerimet e ti për të mbajtur trupin në formë dhe kthehemi për të zgjuar vigjëreshën. Përshëndetje, jemi rikthyer në rubrikën e fitnessit. Për sot kam përzgjedhur 5 ushtrime, ku 3 ushtrimet e para janë për vitët dhe këmbët dhe 2 ushtrimet e fundit janë për muskujt e barkut. Po, mburgo, fillojmë. Ushtrimi i parë për sot është një ushtrim për muskujt e këmbëve. Pozicioni fillestar do jetë këtu. Do bëjmë një përpara dhe do përkujemi këtë pozicion. Gjithmonë mos e prekni tokën dhe siguroni që këtu të formohet këndi 90 gradë. Pastaj kalojmë sërish pozicionin fillestar dhe ulemi me këmbën tjetër. Kjo ushtrim duhet me 10 përsëritje secila këmbë dhe me 3 sete. Atëherë ushtrimi i dytë për ditën e sotme është për muskujt e vitheve dhe do na duhet një tapet. Do ushtrimi në këtë pozicionin këtu dhe ngadalë kalojmë të pozicion. Kontraktohemi, qëndrojmë 2 sekonda dhe ulemi sërish pozicionin fillestar. Këtë ushtrim do e kemi 15 përsëritje dhe me 3 sete. Ushtrimi i tretë për ditën e sotme është sërish për vitet dhe pozicioni fillestar do jetë këtu, gjithmonë duart qëndrojnë drejt me supet dhe mbledhim këmbën dhe kalojmë të pozicionin këtu. Këtë ushtrim do e kemi me 10 përsëritje secila në këmbë dhe me 3 sete. Atëherë, 3 ushtrimet e para që ishin për këmbët dhe vitet i mbaruam. Tani kemi 2 ushtrimet e fundit, cila qanë për muskujt e barkut. Tani kemi ushtrimet e barkut. Me të ushtrimin e parë do kapim pjesën e sipërme. Do shtrihemi në këtë pozicionin këtu dhe nga dalë do ngrejmë supet të pozicion. Pasar i këthemi sërish pozicionin fillestar. Këtë ushtrim do e kemi 15 përsëritje edhe me 4 sete. Pjesën e sipërme të barkut e punuam, tani kemi ushtrimin e fundit për ditën e sotme, cila është për pjesën e poshtme të barkut. Pozicioni fillestar do jetë këtu dhe do i lëvizim këmbët këtë pozicion. Këtë ushtrim do e kemi me 25 sekonda dhe me 15 pushim. Duhet përsëritet 4 herë. Edhe dy ushtrimet e fundit i mbaruam. Atëherë miq, kaq ishte për ditën e sotme. Ne do shihemi sërish nesër me të tjera ushtrime dhe do kapim të tjera muskuj. Mirupafshim. Ua, sa keq. Sa i keq. E kishte me merak. Si në xhungël. Si gjithmonë. Si
kemi një staf shumë piktoresk. Na artista në shpirt. Në këtë moment kur duan vëmendje nuk të mbyllin as kufjen, më kupton që dëgjoj çfarë thon. Ti s'ke kufje sot? Jo, më kam shpëtuar sot. Bravo. Jam treguar zgjuar. E kupton ti pse kam energji apo? Më pëlqen shumë, më pëlqen çfarë apo la më etno sot. Sot jemi etno. E njerëz, ora është që thoni ju 11:21. Shqyr smartphone-at nuk e gjejnë më se njërin kohë, Sara e ke para, unë e kam brapa. Po pra e vendosni vetë automatikisht. Jemi drejt për drejt, jemi në ekran, jemi në Facebook, nëse doni të bëni protagonist. Për një histori personale, për një histori tuaj që doni ta ndani në ekran. Për një talent, nëse ndjeni se keni talent, e kudo diun se çfarë, ka shumë mënyra. E para njëherë Interval Albania, një nga faqet e Instagramit më in. E dyta në Facebook. Dhe mbi të gjitha, nëse mbani mend Sarën, nuk mbani mend asgjë tjetër, shkruajini Sarës. Nëse më mbani mua, më shkruani mua. Nëse doni, shkruajini Brendonit. Mënyrat janë të pafundme. Mund na kontaktoni të gjithëve. Patjetër, ne jemi një familje madhe, merremi vesh me njëri tjetrin. Mira po keq, kjo mbetet për të parë. Mira po keq, mbetet për të parë. Ashtu siç më lejoni ta them që në numrin e telefonit që shikoni tani 069-92-92-646, nëse doni të keni hapësirën tuaj, dërgoni një mesazh dhe redaksia do t'ju rikontaktoj më njëherë. Ma lexoa të virgjëresh. Qëndroj larg dashit. Ha, dashit. Nu as nuk i kam qef për gjithësi. Ma dashit që ka qenë te lagja. Po si, shiste buk. Fiks. Virgjëresha, qëndroni larg dashit. Gjaja e fundit për të cilën keni nevojë tani është një partner apo një mik impulsiv. Për virgjëreshët kudo në botë, ky muaj është tranzicioni i thellë që rezervon edhe momente vuajtje që rezultojnë me çlirime të mëdha më vonë. Ndaj bëjnë mirë të mbajnë një shenjë impulsive dhe pak arrogante larg. Pra, dashin più lontano impossibile, impossibile. Bani afër, akrepi. Akrepat? E keqe, nu. Janë çiksi shumë të fiksuar këta, po. Është një peshore ndërkohë që po hapim planin, ha? Po shikoj deri në fund atë plan pa i pas syt në. Pash. Jo, jo, ishe duke parë veten. Shkon tek po peshorja. Po vetëm do atë shikoj në fund. Ai do më ti. Te peshorja qëndrojni larg britçapit peshore. Jeni kaq në qef këtë muaj sa një shenjë serioze dhe me këmbët në tokë si britçapi do t'ju prishte humorin shumë shpesh. Nuk besojmë se kjo është këshilla e dur, pasi në fakt disa momente do t'ju hynte shumë në punë një njerëz i tillë që të mos fluturoni shumë me fantazitë tuaja. Mbani pranë virgjëreshën. Më në fund një shenjë që duhet më mbaj pranë. Ja, ja. Ecim, nuk e njeh njëri atë. Ska problem. Ka thënë gjithmonë mos jep kaqëndsi, shkojmë tek akrepi. Yes, jemi tek akrepi. Qëndrojni larg demit. Jo se këto dy shenja do të kenë diçka me njëra tjetrën, patjetër, madje kanë shumë të përbashkëta. Arsyeja se pse shumë akrep do duhet të qëndrojnë larg demave është sepse këta të fundit nuk do të mendohen dy herë për të bërë keq nëse ju kanë në dorë. Është momenti që ata duan të shtrydhin, t'ju amarin shpirtin në mënyrë simbolike. Mbani afër vëlla peshit. Bravo. Kasi peshit për gjithë ata që përkasin akrepit. Jemi tek shigjetari, qëndrojni larg pikërisht shigjetarëve të tjerë. Oh, e çuditshme, po e vërtet, të njëjtat në këtë rast shtyhen larg. Kjo do të vlejë këtë muaj edhe për shigjetarët me njëri tjetrin. Këta individ do ndihen të bezdisur ose pa gjallëri kur hasen me të njëjtin të lindur në të njëjtin ambient. Mbani afër britçapët. Dhe me kemi tek britçapi, erim këtu Sara Gjordeni, që ndroni larg gaforës, gjithë ju që i përkisni kësaj shenje. Jeni në një kohë tepër decisive për jetën tuaj, po merrni vendime të rëndësishme dhe po mbyllni shumë situata të prapambetura. Kjo ju takon juve si merit pasi mendoni gjërat më shumë me tru se sa me zemër. Dëgjoj tani i hymi debatit mall. Ka shumë logjik. Tru apo zemër, po e lëm për herë tjetër se mund ta kemi temp toku këtë. Nëse doni të vazhdoni kështu, mbani ata që marrin më shumë vendime me zemër, siç janë gaforet. Larg. Ne ju sugjerojmë të mbani afër virgjëreshën. Siç jemi dhe best match në zodiakun. Se un po di Amerika. Po pëlqen shumë kjo. Jemi te kujori, qëndrojni larg akrepit. Janë shumë të ashpër për shpirtin tuaj të butë që duket i fort nga jashtë. Këta individ vetëm sa do t'ju shkaktojnë dëme dhe zemërthyerje këtë muaj nëse i mbani më pranë se ç'duhet, ndaj tregoni logjikshëm edhe spostojni, mbani pranë demin. Interesante, e përfundojmë tani me peshqit. Me pak muzikë që rritet dhe shtohet. Qëndroni larg. Bravo. Luanit, jemi tek peshqit. Me një energji pak më të madhe se ç'mund të përballoj shenja juaj, ta të lindur mund t'ju intimidojnë apo t'ju bëjnë të ndiheni sikur ju nuk po jeni mjaftueshëm. Dhe kjo nuk është domosdoshmërisht e veçantë pasi luanët janë të pajisur me energji. Që ndo njerëz nuk ka shpjegim. Ta të gjithë tu sot thonë. Ore, që ke pirë? Do një më të shke, do një stimulu e spi energjike, bani pranë peshit, pinjakat. Muzik jepi, rritë volumin. Kërcej, tiste, unë po shkoj të bëj një gjë tjetër këtej. Hajde. Hajde.
12 shenja. Ti erdhëm këtu. Hajde. Jepi, hapet qielli. Kemi klasifikimin e shenjave nga shenja më me pak fat e ditës tek shenja më me fat të sipas klasifikimit. Sot në vendin e fundit ndodhet shenja e binjakëve. Në vendin e 11 s'ka mundsi, o valla, Luani. A kepi, në vendin e 10 do as dysha unë. Në vendin e 9 peshorja jepi Ermali tek 6-ta. Në vendin e 8, 6 ua, ujori. Shkojmë tek 6-ta më mëto. Shkojmë në vendin e 7, shigjetari dhe përfundojmë në mes. Dashi, jam në top 5, nuk më besohet, që kur ti me 5 tani. Jo, në vendin e 5 gaforja. Për ditën e sotme në vendin e 4 peshqit, po emocionohem tani. Vizhresha në vendin e 3. Në vendin e 2 Kermal. Nxirre. Vizhati. Dhe në vendin e 4 Demi! Urime temave, urime temat, sot është dita ju, a ditë një bërë një gjëra, mërë një vendime, shpesoni paras me të temë rapsë. Dhe që thoni ju, tani shkoa që ti kërcen tek sa unë flasë, jepi David Keta pak muzik, se këshu e do kjo, që të mos të djetë pare, tani vina jo që unë kam që ka 24 shtatori në kraj që ka emi Sara Gjordini, kam për një insert, ajo prapë sot që doni, po hajde e shojim, dhe pasaj do shkojmë tek bredo, tek kuzhina, dhe ikna të planin shpit, ande, ikna ande, regjia, ikna ande! Një nga arsyet sepse make-upi nuk qëndron mirë në lëkurën tonë është pikërisht problemi i lëkurës dhe jo i make-upi. Ndaj duhet ta trajtojmë këtë qoftë edhe në përqendrat estetike apo edhe në shtëpi. Në rast se përtoni të dilni nga shtëpia këtë ditë ftohta dimri apo edhe nëse nuk keni buxhetin e caktuar për të shkuar në një qendër estetike për të marrë trajtimet e duhura, mund të bëni këtë trajtim shumë thjesht në shtëpi në formë skrabi, i cili kupton vetëm 3 apo 4 ingredientë, të cilët nëse i bashkoni bashkë mund të krijoni një skrab shumë të mirë i cili do të eksfoliojë lëkurën tuaj në mënyrë të mrekullueshme për të larguar të gjitha lëkurat e vdekura. Atëherë, gjithçka që na duhet janë vetëm 4 ingredientë. Këtu kemi marrë pak kanell dhe turmerik, të cilin i kemi bashkuar së bashku, sheqer kap dhe shumë pak vaj ulliri për të bashkuar të gjithë masën dhe për ta lidhur atë. Do ta nisim me sheqerin kaf, i cili është edhe baza e gjithë skrapit, dhe më pas do të hedhim 2 ingredientet e tjerë që janë turmeriku dhe kanella. E një të apërzim të gjithë masën dhe du të bëmë kontrolin në qoftë se është shumë e ngurë se që duhet apo shumë e lëngshme se që duhet. E kemi thënë që në qoftë se është skrabi është me i ngurëshme se që duhet, mund të shtojmë sasinë e sheqerit apo të kanelës në këtë rast për të bërë atë në masën ideale që ju dëshironi. Me që sa të kjo më besoj se është masa ideale, të skrab mund të apërdojnë diku tek një herë apo dy në javë varet se sa të tharë keni lëkurën tani të pak në periudhën e dimrit. Duke qenë se baza e këtij skrabi është sheqeri kaf dhe jo sheqeri që përdorim zakonisht ai i bardhi, ky skrab sugjeron që më tepër të përdoret për zonën e buzëve, duke qenë se në të gjithë lëkurën e fytyrës pastaj do të ishte pak si shumë agresiv, duke qenë se sheqeri kaf i ka kokrat pak më të mëdha dhe më të forta se sa sheqeri i bardh. E tham që mund ta përdorni diku tek një apo dy herë në javë varet se sa të thatë i keni lëkurën apo sa vuani nga tharja e lëkurës.